Në Kosovë është mbyllur procesi i votimit me përjashtim të disa qendrave, ku ka patur ende votues në radhë. Exit poll edhe para, flasin ndërkaq për një fitore bindse nga Vetëvendosja dhe Albin Kurti, teksa projeksionet tregojnë se ky subjekt ka marrë të paktën 40% të mbështetjes nga elektorati. Në Prishtinë ndodhet kolegu Isam Yzyraj, me cilin do të lidhemi live në këto momente. Isat, përshëndes, cilat janë të dhënat më të fundit, çfarë thon exit pollet dhe kur mund të kemi një konkretizim të shifrave? Gjoj të përshëndes, atëherë media kosovare kanë publikuar exit pollet e para, të cilat në shumicën për tyre Lëvizja Vetëvendosje duke sikur ka siguruar një fitore, duke sikur ka siguruar një fitore bindëse, disa nga mediat kryesore në Kosovë në fakt flasin për një fitore mbi 50% të vetëvendosjes, çka do të përbonte një rast shumë të veçantë, pasi që pas shpallës së pavarësisë në 2008 nuk ka ndodhur që një parti e vetme të fitojë zgjedhjet. Gjithsesi, ne, siç e thatë edhe ju, duhet të presim rezultatet përfundimtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili pritet të dalë tani në një konferencë për media për të bërë të ditur numrin e votuesve deri në orën 19:00, ashtu siç e thatë edhe ju, janë mbyllur e pothuajse të gjithë qendrat e votimeve në Kosovë, 888 prej tyre të cilat gjenden në të gjithë territorin, ndërsa pas orës 19:00 për diku 30 minuta kanë qëndruar hapur edhe disa qendra votimi ku brenda tyre kishte votues. Me shifrat e publikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në faqen zyrtare, që do të thonë nuk janë shifra shumë korrekte pasi konferenca do t'i qartësoj, në Kosovë ka një pjesëmarrje prej 46% të votuesve, e dikund me 100.000 votues më pak se sa në zgjedhjet e 2019, gjithsesi edhe për këtë informacion ne duhet të presim konferencën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E shkak për ndoshta për numrin e ulët të votuesve mund të bëhet edhe kushtet atmosferike dhe situata e pandemisë, në të cilën ndodhet jo vetëm Kosova, por e gjithë bota. Ne aktualisht ndodhemi në sheshin kryesor të Prishtinës ku shumë qytetarë kanë dalur. Janë edhe qytetarë që po shijojnë ndoshta orët të mbrëmjes, por edhe simpatizantë të subjekteve politike të cilët her pas herë ulë rasti në mbështetje të subjekteve të preferuar. Sa ndërkaq ka raportime se në Selinë e Vetëvendosjes ka nisur edhe festa, sa e vërtet është diçka e tillë dhe ka ndoshta ndonjë lajmërim për konferencë për media për tyre? Jo, nuk ka një lajmërim zyrtar nga Lëvizja Vetëvendosje, për shkak se ende vetëvendosja qëndron e përmbajtur, ndërsa disa fishek zjarre janë plasur tek selia Lëvizja Vetëvendosje, dhe nëse e krahasoj me zgjedhjet e 2019 të zgjoj, vetëvendosje me një herë, pra është paka shumë e njëta situatë, ku edhe në zgjedhjet e 2019, vetëvendosje dhe simpatizantët e saj, që në fillim të mbylljes së votimeve kanë dalur rrugëve të Prishtinës dhe pranë selis duke shpallur një fitore, por në 2019 në kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti vetëm në orën 10 ju ka drejtuar simpatizantëve të tyre, i cili ka shpallur fitoren, dhe në të njëjtën situatë pak a shumë do të pritet edhe rezultati sot. E qartë, Isa, të falenderoj për lidhjen direkt.